Një pako e dyshimt ka vënë alarm Berlinin pas ditën e kësaj të martë. Pakoja me eksplozivu zbulua pikërisht në kutin postare të zyrave të kancelares gjermane Angela Merkel dhe mbante emrin e ministrit grek të ekonomisë. Lajmi është bërë publik nga mediat gjermane. Zyrtarët e sigurisë konfirmuan se pakoja përmbante eksploziv dhe ishte planifikuar të shpërthente pikërisht në zyrën e kancelares gjermane. Megjithatë, pakoja u shpërthye nga ekspertët dhe nuk pati të lënduar, saktësuan mediat. Sipas burimeve, pakoja e kompanisë UPS përmbante një pluhur të zi. Kancelaria Merkel nuk gjendej në zyrat e saj në momentin kur u zbulua pakoja e dyshimt dhe ndodhi shpërthimi, pasi ishte për një vizitë zyrtare në Belgjikë. Ngjarja megjithatë ka mobilizuar në maksimum autoritetet e sigurisë në Gjermani, ndërsa ka nisur hetimet.